Inflacioni në Shqipëri ka tejkaluar objektivin e vendosur nga Banka e Shqipërisë, duke shënuar në muajin nëntor nivelin më të lartë prej 3.3%. Pavarësisht kësaj, guvernatori Gent Sejko deklaroi se prirjet inflacioniste janë në monitorim dhe theksoi se Këshilli i Bankës nuk do të ndërhyjë për të ndryshuar politikën monetare. Rritja e çmimeve të naftës, të energjisë dhe ushqimeve në tregun botror ka filluar të pasqyrohet në mënyrë direkte dhe indirekte në çmimet e artikujve të konsumit në vend. Në këto rrethana, efekti i tyre do të jetë i pranishëm edhe gjatë gjysmës së parë të vitit në vazhdim, por më tej ai do të vijë drejt reduktimit. Bazuar në sa më sipër, Këshilli Mbikëqyrës i Bankës së Shqipërisë vlerësoi se qëndrimi aktual i politikës monetare është i përshtatshëm. Guvernatori Sejko njoftoi se Banka e Shqipërisë ka emetuar dhe kartë monedat e reja 500 dhe 2000 lekë, të cilat do dalin në qarkullim në muajin janar. Prerje këto të cilat pritet të hidhen në qarkullim në ditët në vijim, duke realizuar përfundimisht kompletimin e serisë sonë të re të kartonedhave të përbër nga 6 prerje. Duke filluar nga data 17 janar 2022, kartmonedhat e reja do t'jenë në duart e publikut dhe do të qarkullojnë paralelisht me kartmonedhat e serisë aktuale. Sipas guvernatorit, ekonomia kombëtare është në përmirësim të vazhdueshëm, pavarësisht krizës pandemike. Sipas tij, zhvillimi në këto ritme do të krijojë mundësi për rritje pagash dhe ulje të papunësisë gjatë vitit 2022.